Ne të fillojmë procesin, të nisim me thashëtheme, dhe të marrim vesh sepse Kisiana ka qenë sot, po sigurisht që nuk do t'i merrni vesh këto, se janë saketet e brendshme. Nëse doni t'i merrni vesh, bëni subscribe. Ne jemi goca, bëjmë si bomba, shmendim kretile. Po si ka mundësi flasim gjithmonë, kemi folur në të shkuarën tonë të artë për çunat, për toksicitet. Pas njerëz kemi folur çfarë bëjmë ne gocat një gjë që është shumë toksike. Ne çfarë bëjmë? Sepse ne nuk bëjmë asgjë toksike, ne jemi ëngjëj që kanë rënë në këtë tokë për të bekuar tokë. Jo, flisim për veten. Mos mendoj se jemi angjëj. Çfarë je që nëse si ëngjëll? Ëngjëll jam, po jam të toksike. Janë sa gjëra toksike që ne nuk i vëmë re, por që janë aty, kupton? Ndodhen mes nesh. Po, për shembull. Ta nisun. Po jo nisë, s'ka problem. Po ja, po e them nëse, po paguajun kësaj. Është për shembull, një gjë toksike që e kam vënë vetja ime kam vënë re, që kur më thot dikush si je, edhe i them mirë, më pyet edhe një herë si je, po mirë i them unë. Kur do të më pyes herën e tretë, mërzitem se s'më pyeti prap, kupton? Edhe duhet të më pyes, derisa të ma nxjerrë që unë nuk jam mirë. Kjo zakonisht ndodh me të dashurin. Po, më ndodh me shoqe. Edhe me shoqëri? Po, e kam në shoqëri, duhet më pyesësh 3 herë, maksimumi 4 herë. Çka turpi thua se jam mirë? Tek hera e 7 e tregon ti. Po jo, nuk ka lidhje turpi, thjesht nuk shprehem, Ti kupton? do të të vim pas avazmi me pak fjalë. Po pra, dua të vëmendjen time. Do vëmendjen tënde. Po. Ç'takserat kemi ne të tjerë. Unë humba për një moment, mendova që po thoshte si je që për shembull Ua, Kisiana, nuk! Si je? Atë mendova dhe unë fillim. Ja, kur je mërzitur, po them unë që dukesh që e ke diçka. Di çfarë është një gjë me që jemi tek mërzia, që unë bëj dhe është shumë toksike. Tani kjo është më shumë në raport me meshkujt. Në mes debatit, ja fus të qarës dhe bëj viktimën. Po ti je pesh. Edhe unë e bëj këtë, po. Kjo është shumë toksike. Dua t'i bëj bisht, sidomos Është manipulim o shpirt. Sidomos si ëngjëll vërtet me kjo është ëngjëll, më është manipulim. Kur e ke ti fajin, edhe nuk di se si të dalësh nga situata, mënyra më e mirë është thjesht shaj. Mendoj gjëra më të tmerrshme që të kanë ndodhur së fundi. Prandaj sham direkt këtu stërvitur. Dhe shaj, edhe ai të Si nuk kam njohur një peshk ndryshe në këtë jetë, janë të gjithë njësoj. Po ti çfarë ke toksike? Unë kam toksike për shembull, unë ha shumë. Çuditërisht, ndoshta nuk e di. Po. Okej. Dhe kurse më hahet një gjë e ëmbël. Okej. Po çado. Do të thënë, unë dua ta di, flasim për meshkujt. Unë dua ta di se çfarë gjë e ëmbël po më hahet mua. E kupton kur më pyet çado, ti duhet ta dish, e kupton? Diku nuk e di si me shenjë, kuptoj, e duhet ta gjesh. Kurse që më sa mërzitem se ka dhe një gjë te kjo çado. Nëse ai të pyet çado, dhe ti thua nuk dua gjë. Po. Dhe ai e merr seriozisht dhe realisht nuk të merr ty gjë. Edhe për vete merr, po. Unë aty mërzitem dhe realisht ngel hatri. Kjo është toksike. Edhe unë më ngel shumë hatri. Se njerëzit normal të thojnë, dua këtë. Ose ti thua nuk dua gjë, po ta merr për shef. Kupton njëse po ta për shenjë. Ta merr. Po, a kupton ta merr një gjë, sa për të thënë ja ta mora. Aty pastaj më bëhet qefi. Më kujtoa një gjë, kam pasur situatë konkrete. Në Greqi. Aty ke ngel ti, se do të marr episodi 10 në Greqi. Te deti aty. Te deti. Për shembull ti je shef në ëndër duke tradhtuar. Dhe tash ai shkreti ka për detyrë që të duroj ty, që ti thon kam parë në ëndër që më tradhton dhe është e vërtetë është nga Zoti dhe unë e ndjej. Kam atë ndjenjën e brendshme, atë gut feeling që është e vërtetë që ti po më tradhton, ai shkreti mund të jetë çelibar, mund të jetë me shok duke në kalçeto, po ti mendon që pikërisht atë moment ka tradhtuar se ke parë në ëndër. Ha Klea, gjen veten të ndonjëra nga këto apo si e fare toksike? Unë nuk jam toksike. Po e ke edhe kjo. Ta bëjmë një pyetje. Se ndoshta gjen veten këtu. Pse e kanë gocat këtë toxic trait që edhe nëse ti po plas nga malli për atë, asnjëherë nuk i shkruan vetë para. Unë kam shkruar të vara. Nuk ishte për pyetje. Okej. Nuk pyetje. Mirë, ai ka shkruar po thonë marrëdhënie. E ke bër. Unë nuk e bëj kur. Aso, ego so high. Jo, zero duhet me fol. O zemra ta merr për dobësi. Po ta merr për dobësi, si ti shkruash ti para. Po. Si ti shkruash ti para, ai duhet të vi pastaj gjithkohës, edhe kur i nizon. Po mirë varet nga situata. Në çfarë situate më ka marr malli mua? Domethënë po flasim për të dashurin tim që thjesht më ka marr malli. Apo po flasim për situationshipin që ju nuk flisni keni një javë dhe ty të ka marr malli. Po edhe kjo mund të jetë. Po shikoj. Te kjo e dyta? Bësh është keq, nuk duhet i shkruani.
Te kjo e para ka marrë malli o zemër. Mirë, se këtu ka të drejtë Klea tani, se kur e marrëdhënia. Femrat e dobta Kristos se këtu. Jo, nuk ka lidhje femrat e dobta. Ç'është kjo? La bët për etje. Ka dobët nga ti. Të lutem zemër, a do ma marrësh? Unë po them që tjetër, se mirë ka Klea, duke dalë në mbrojtje Kleas, sepse kur jeni në marrëdhënie mund t'i shkruash partnerin, nuk ka asgjë të keqe, mos i mësoni gocat apo si shkruajmë. Ndërsa kur ndodhin këto gjëra keq kuptimet, atjetër, nëse jeni marrëdhënie të shëndetshme, pra që shkruani, ai është moment vulnerabël. Ai është moment dobësie joti, ku ty të merr malli për atë, ai nuk ka pse ta di. Do ta dish ti, Zoti dhe Perëndia, askush tjetër. Zoti dhe Perëndia. Unë nuk po them një sekond. Seksione. Nuk po them ja thën shablon. O mori malli, se rash e vdisha. Kupton? Po, e çfarë bëni? Po ti ja thosh me mori malli rash e vdisha çka? E di çka kam? Jo, kjo është e bën ata dhe janë toksik fare se. Jo, është emision tjetër ai, është pa manuali. Ska problem, do shkojmë dhe aty, nuk më intereson me manual, pa manual, do shkojmë dhe aty. Se po rritë në vita ditës. Përpijet. Po jo, çunat, ç'pun kam unë me çunat, ç'pun Kevin e me ta. Di, një gjë tjetër që bëjmë. Klea, e sigurt që tu do ta gjesh veten. Ha, më godit. Është shumë toksike që ne stalkerojmë në mënyrë të frikshme, por e quajmë shumë normale. Thonë e quajmë pjesë e procesit. Shiko. Sa më kujtua. Ha, prit. Thuaj të shikoj një them. Po të flas për këtë temë se kam ai shumë të zëndaloj. Ti po bën research, ti po flet me atë. Pse është toksike që ti po bën research? Duhet me ditë. Po të hapësh Facebook-un dhe të zbulosh ai ka 7 halla dhe burri xhajes së mamit punon tek shiku. Se mos ta dish që halla vetë ka emrin. Ja, kjo është toksike, Klea. Jo, pse? Se unë e kuptoj si vajzë që jam. Informacioni të shtyn përpara njerëz. Informacioni i tepër të bën dëm. O zëra, i them unë ke seans për një person, vesh kum çon 500 foto Facebook-u. E mos ka Facebook. Nuk ka Facebook. Edhe i ka kur gjete. Fillova Google-imin. O zemra, Facebooku është gjendje civile, zemra. Gjendja civile, këtë do thë, edhe targa. Të më gjesh gjendje civile. Targa më nuk kam marrë akoma të gjej një opsion si ta gjej, po gjendje civile po. Një dokument është 2018-s që janë rrogat. Dhe është një dokument tjetër që janë targa. Do të thonë ti mund të marrësh gjithë informacion. Kjo është tani, kjo ta pranojmë është super toksike, por është pjesë e procesit, është për research si sta dhe Klea dhe është informacioni të shtyn përpara një zemër, nuk është toksike. Po pyetja ku je? Si ku jam? Po më pyet mua ku je? Jo, kur pyesim. Po ma acaron. Shko, çunat i acaron shumë pyetja ku je. Vetëm mua ma acaron kur ma pyet. Edhe ty, po mirë, sot po flasim për ata. Okej. Dhe ata pretendojnë që kjo gjë është shumë toksike. Ne na duket, mos më duket toksike të pyesh ku je. Unë nuk pyes ku je se kam probleme edhe vet kur ma bëjnë si pyetje ku je, çfarë po bën ose të marr telefon shumë herë, në moment që ti je në punë ose ke dalë me i shok ose me i dark, nuk dua të ma bëjnë dhe nuk e bëj. Po kaq mirë kuptim kam unë deri këtu arri. Për të tjerat pastaj unë kam shumë problem të më pyesësh ku je, se është duke sikur më presionon, sikur më ndalon kohën. Pse me atë që se di, është shumë presion. Unë nuk pyes ku je, sa unë e di gjithmonë ku është. Kjo ka location, kjo është emision tjetër, prap. Është më e thellë. Po jo, po ja pyetja ku je, duke sikur shumë effort. E di sa bëjmë në një gjë tjetër shumë toksike, mendoj unë, është kur ti i thua natën atij, dhe ti futesh në TikTok dhe çon pa dashje një TikTok ose në Instagram çon njëri dhe supozohet ti jesh në gjumë. Unë kam shumë të nevojshme që pasi i them natën kujdo, tri pak do të shohja 20 reels, edhe të më zëri gjumi ashtu, nuk e di pse. Nuk më zë gjumi direkt pasi i them natën. Ka një moment intim. Atë unë kam. Po ka ndodhur se unë jam gjithmonë në fundit që fle. Ti nuk fle. Ti nuk fle, është drejt. Ti nuk fle. Dhe një gjë fundit fare. Kjo është lidhje. Sa toksike pas ke qenë? Kjo është lidhje. Zotin o zemra. Kjo është lidhje me gocat. Unë bëj shpesh, kanceloj planet sepse i kanë flokët palar me gocat. Unë sot isha kaq afër. Afër. Po ka dhe një gjë tjetër toksike për t'ia shtuar me shoqet, për shembull, e leni me dal ju, jeni bër të gjitha gati. Anullon. Dhe prit 30 minuta para se dilni thot, zemër unë nuk do vi. E kam me mua. Jam fajtor. E pranoj, jam fajtor, e pranoj. Do të thonë kjo është toksike. Është shumë toksike. A mund të shpjegojmë se jo, ti nuk mund të shpjegosh. Jo, kam 30 sekondë shëntim. Tani nuk mund ta akuzojmë kot. Po s'po them për ty. Jo, për mua e ke. Sepse ti i ke justifikuar, mi ke dhënë me certifikata, me diploma, me gjithë. Unë kam një problem që kam ca kohë që nuk dal, se më ka ankthi, kupton? Po unë nuk dal me motor, unë s'po. Edhe ti je për tek seanca e parë me Dalinën dhe me psikologën, je për tek emisionin. Okej, kështu më kupto, të dua. Edhe unë që dalë kam bër, që për shembull thjesht ishte shumë e ngrefme për dalë, kupton? Kam thënë sot do dal të bëj namin, do çliroj botën.
Dhe ndodhë që të ponë 20 minutat para se dalësh. Nuk dilet më. E ke vërre? 20 minutat para se dalësh nuk të dalësh. Se bëj unë. Por, ne jemi shumë kurioztare, çfarë toxic traits keni ju që si tham ne, kështu na i shkruani në komente këtu poshtë. Dhe thuaj Kisiana. Dhe çfarë? Çfarë bëm këtë herë? Çfarë bëm këtë herë? Një gjë që kanë kërkuar kaq shumë. Kaluam një ditë me goats. Në Tiranë. Tiranë, 24 orë. Me lek. Ndiqeni ju lutem, tash se bolle zgjatë. Pa kujto vetë. Ora është 8 pa një qerek, unë po iki të marrë Kristallin, sepse dita do nisi me pilates. Jam shumë e lumtur në fakt, duket në fytyrën time. Kristallin më thaj që do knaqemi, se ajo do mi tregoj ca ushtrime, ca gjona, se dhe hera ime e parë. Gjithmonë ka një herë të parë. Unë bëj vetëm palestër, kështu që shpresoj të knaqem. Takoj me Kristallin. O Kristall! Ema, jemi super vonë. Se? Po si pse ora kemi 9 pilates, ora është 9. Po çfarë bëj se harrova? Ti harrove derën hap. Klea. A je zgju? Sa po? Okej, bëu gati se në orën 10 do vim të marrim që t'ikim sterilizojmë pukin. Ku? Në orën 10 do vim të marrim që të sterilizojmë pukin. Pa nuk të ikën pilates? Po pra, pilates jemi ne tani, arritëm. Po e bëjmë pilates dhe pastaj do vim të marrim juve. Okej. Kështu që bëu gati, ha. Qa? 4 herë të kam pyet, të kthehem këtu. 4 herë të kam pyet, si merresh me gocat, nuk merresh me rrugën. Lej gocat, se gocat do të zgjohen nga gjumi. Kemi humbur pilatesin tash. Kena një justifikim. O Ema, fal pra po merra gocat në telefon. Ktheu. Mëngjes. Unë sa po jam zgjuar, ora 10 e mëngjesit. Gocat që nuk ka poan, sa po do kenë mbaruar me pilatesin, do vinë më marrin mua, që t'ikim te Kisiana, dhe pastaj të vazhdoj me planin e ditës. Dhe ndjej që kjo ditë të jetë e pafundme. O Kristall, na le. Seriozisht e kam. Po ç'është kjo muhabet o gos, 4 herë të kam pyet. Mos me pas robi menjen. Fal. E gatro robi herë rrugën, një 10 herë. Të rrethit dhe marrësh majtës. Okej, je vigjilente tani të luta. Po, e kishim në orën 9, kemi dhe 5 minuta rrugë. Ora është 9 e çerek, o isa tur po flishëm. Të papërgjeshme. Mirëmëngjes! Okej. Nuk e di se çfarë thon gojët e liga që unë vonë nohem, po unë jam gati dhe ato nuk janë këtu. Tani do paketojmë pukin. Shtëpia e pukit portative kur i duhet televizi. Shëndeti, hello. Urojmë që sa i madh është bërë, nuk e nxëm as këtë, do t'i bëj një të re, këtë ka shkuar ishte hotele. Urojmë që sot ta sterilizojmë edhe të shpëtojmë të gjithë familjarisht. Ema, hajtë se jemi shumë vonë. Fa i më shkry, më fal zënjush. Po të dyjave, o Ema, hec. O Ema, po a lyem buzët në pilates në qafsh? Normal. I can be everything, but I'm not ugly. Nga si të shoqja pilates. Kur ka tha. E një se nga mënoj pak. What? Të lape! Besti. Prisi ti vesh, ti vesh të do i bërë. Jo, du bërë palestre, po nuk a të me palestre. Okej, unë sot jam e gjitha e jotja. Tani më bëshka që në talim dhe, po të bëshka që të duha, okej, tani, kjo është kuzari këtë, për të mund të themra. Themra? Lishta flex janë lishtat nga vetja. Okej. Lishtat tojnë që nuk lishtat nga unë. Ma e të nuk bëj lëvizje. Okej. Sa të mas, një dhe dhe shkryt. Hape me këtë, shkryt. Ja. Gjithë fryrë dhe mbyllë makineri. Nuk e më të
Hecmi ti e bën. Këti herë që të sfida. Marë frym. Hape. Kujdes. Ha, Kristall, që po ndodh? Nuk je mirë? E, po si të dritë kam bashkë gocë? Pilates girl. Pilates girl. Ciao. Sa bukur duket trupi. Ema, lëri fotot se jemi vonë. Lekim tek. Hajt. Ti qëm gra. Pilates ishte shumë herë më i vështirë, nuk e di. Se palestra? Po, nuk e di, unë jam mësuar palestër, ndoshta nga që jam mësuar dhe më duket mua e thjesht. Pilatesi ka shumë përqendrim dhe duket sikur ti e fik trurin për një orë që je aty. E vërtet. Duket shumë, nuk e di, ndryshe fare. Tani do ikim te gocat që uroj të jenë zgjuar. Do ikim të marrim Kristianën dhe Klean. Gjeni ku që tha gocave që ka zbritur dhe është rrugës. Upsis. Hajde Klea. Hello. Hajde. Si e? O Klea. Mirëmëngjes. Si shkoj Pilates? Mirë, Ema u los pak. Që me përbimi. Çik fare. Të vë në sa pusjova. Okej. Si duken 3 njerëz Që kanë bërë Pilates përveç njërës. s'kan fare ata që më shan Instagram ose shisi dalën që pik ngjez. Si rob. Look at me. Ti e mirë. Mirë, nuk jam keq, po edhe ti mirë je. Po shkojmë të marrim Kesiona Hoxhën bashkë me fëmijën e saj. Po, se sot ka puna ai. Ha, qa do i bëjmë sot në ati? Bam! Mirëmëngjes! Që gani? Është traumatizuar se mba kjo është putur? Dirja që kokën. Nuk e del. O, Puki! Je gati për prerje fasulesh! Do jetë më pak burë. Hajde. Ti e bërë baba njerë. O, Puki! Po ti u bëre baba, more, do të bësh prap. Hong sa hundën! Që do bëjmë tani, o goca? Qa byreku mi? Jo, se kemi bë Pilates, nuk do ham Jo, Kristiana, qa byreku? Kam byrek, drejt edhe majta. O, Ema! Fare, në la këtu. Ema! Nuk ham byreku, zemra leqa. Jo, unë dhe Ema s'ham byrek, hani ju. Donë të një pa burë të më këteni dorën. Se bëjnë të me bukuri me gjeceve që të marë byrek. Tre me gjizë. Sa i qojmë në private jet, sa i që rasim me byrek me gjizë. Qa ke pler? Avokado, vez. Ti, more byrek? Lea i gati të... Komendoja që kishte marrë ta avokado, më kishte bërë një bukë, shumë fancy me vezë. Ishte avokado. Makina e mës do sabotohet sot me era vezë. Ja futa me qelës. S'kemi fik! Do ta presim avokado me qelës. Jeta vivave, miqë. Me qelës. Mos e tregon kamer. E, vez avokado. Qëroj e qikletën. Na qelbët e ravez. Unë së më flenë. Na qelbët e ravez. A me ti bolti. Hangë byrek ti u shknaq aty. Ka lezet e raligja. Me mëgjes, më ardhë me vjell. O jeta ime të aksa sëren! O nuqi ime! Puki, je gati për prerje fasulesh. Ktheu këture, bukurash. Të jesh e prind. Hajde. Hajdeni, se ditë e bukur sot. Jemi me eksperiencë, po e orientoj. Kemi arë të bëjmë synet çunit. Edhe po i dokumentojmë këtë moment se na duhet. Do të thënë shumë shpejt, do jetë njësoj, thjesht në mungesë të disa asortimenteve. Që jam po thuj se pa vlesh. Ti nuk ja gjeni dot se ja mbulu lesh, kështu që po bëj mish pa heq. Po qenit, ne sterilizojnë qenit? Ti vemi që është shik këtu. Pa e sterilizojnë qenit? Do të bësh atë vërinat e mdaja se është goxha
Me një nuk menaxohet. Ideja që ka përshëndetës. Po e provoj. Si duhet? Pak sa për t'i matur temperaturën. Ka shumë i egër. Po më kujton kohët e vjetra kur ja preva Snow. Ai kam dhe. Ga ku është pyetja? Jo, Nuk është për të bërë, jo. Jo, nuk e bëm. Vendosë mbi tavolinë, zyre me 4 këmbë. Shkret. Me 4 këmbë. Të betojmë që do ta shohësh duke u gjitur në përxhama sipër. Si ka Kristiana gati për ta shiher. Jeta ime një trit. Ua, ti kam dhënë. Shkret. Kujdes me zyrën. Poate zhdiqen çuni nuk ka boksu, çuni ka nejt urt. Unë jam të shudjaks. Pa bolë. Ua, sa vështirë kesh i fëmijë. Si qa e mirë? E mirë? Si zhyra në gaz. Më drejtë nduar. Gaz për termometër. Asile. Mua si drejtë. Jo, nuk është shumë se 2 minuta se nuk ka frikshme, po ka adrenalin, a kupton? Po. Kujtohet vetja kur isha e vogël. Po se net? Jo, më bëni shkora. Asë kustot parë. A ka tjetër se ha? Okay. Ja pa vashavash. Tani familjarisht ju ftojmë në sinetlikun e Pukit. Ku jeni? Organizohet episodin tjetër në Ghost. Në ku do të ja bëjmë? Si quhet në Shijak. Në Shijak? Pse Shijak? Se Shijak. Nise, do ta bëjmë te zyra Albit aty jashtë Tarraca. Është vendi i eventeve. Po, aty, te zyra. Ne erdhëm të lyhemi të bëjmë make-upin. Klian e lam të shtëpia se ajo do lyhej, kështu që s'kishte kohë. Dhe ja ku jemi, si qoftet. Ne sa po kapëm flokët, unë i kapa gjys bisht. Unë i kapa bisht. Do bushim dhe këto tullacërit këtu. Dhe tani do fillojmë me make-upin. Kristiana i kapi gjys kaçorresh. Shifeni te Kristiana. Atëherë kemi një problem të dashur miq, jemi këtu dhe duhet votoni për hundën më të bukur, cila ju duket. Kjo është Janë të dyja hunda natyrale, ta theksojmë. Si që ka bërë Perëndia. Tani kush ju pëlqen më shumë nga dy hundët? Ja, i keni në Hapni pollin shpejt. hunda Kristianit apo hunda Kristianës? Ku jemi? Po prezantimi make-upit. Uroj që Klea mos bënohet. Se do ketë një sherr tjetër. Ajo se ka idem fare se qa surprize e pret. Kristela! Hi! Duke shumë e bukur. Se keni së pa mua ju? Caliente! Jemi gati për shkëllu. Jam si një flutur e vërtet. Sa serioz jam në flutur. Unë jam bërë si një zënse ekselente me 10. Dhe sa unë jam bërë si zënjusht. Dhe që kishtë bashkë? E po, Jo, të vëmë, një thjesht mendoj që Kristiana dhe Klea janë shumë bukur. Kërkoj falje desit shpejt. Para se të bëjnë çdo gjë, mbani këto që keni ose vishni diçka tjetër që dukeni të bukura, sepse do ikim diku surprizë. ku? Surprizë? Surprizë? Klea nuk shkruhet as për surprizë bërse. Klea ku do ikim? Klea ku do ikim? Do ikim diku surprizë. Okej. Beso po pres. E mirë mos ti. Nuk i thoja dot asgjë, por duke qenë se nuk isha të lindja vet, thash do t'i bëj një dark surprizë. Seriozisht? O sa e mirë. Tash erdhi po erdhi. Oh my god, you're so Tash do marrim prapë sa. Moj, Klea kishte për të marrë një porosë. Porozove? Edhe kishte për të marrë një porosë ushqime dhe pastaj të çojë në shtëpi.
Hello. Hello. It's a happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to Krista. Tani, duke qenë se hajde këtu. Duke qenë se unë mungova të shpinja e jote dhe shushoqe. Kam rezervuar që të vendi për ty që të kishim një darkë të qetë ditëlindje si shta ka enda. Kjo më të marrë lakruar për mami! Ashtu se! E marrë dhe lakruar për mami, po Mami! We're besties again! Sweet dreams! Pse më pëlqen kjo dita sot sepse ishte ditë me organizime dhe unë i dua ditët me plan. E kupton që i ke të planifikuara. Pa kaos. Po, kishte pa kaos. Unë mendoj që ti ke shpite zemra ime. Filloj me porosin dhe ti kamera nga rrobë. Tani ti kameramani, mund t'ikesh pak se e bën more I thash ky zhiri më i shkurtër në jetën tënde. Kamerier! Cheers! Klia, deri sa lek mund të porosin? Deri 10 lek. Sa më kishte marrë malli që të dilim dhe të vlogëronim bashkë. Do shihni shumë të tilla në vazhdim. Sikur shëndrisnim. Se kemi marrë vetë në patronazh. Ky emision tani është i Joni. E kemi vetë mbi shtëpinë. A dini për çfarë tikën ka marrë shumë malli? Të bëjmë pra për jellitin. Lutem, stopit. Se andej ka shumë sy që shkëlqejnë kur përmendet reality. Por që ne ta bëjmë pra për reality, na duhet ndihma juaj dhe duhet të arrijmë 200.000 subscribe. Po, bëni subscribe këtu poshtë. Sa jemi 100? Jemi 180, na duhet edhe 20.000 njerëz. Po çfarë bëjnë ta stadium? Nuk bëjnë ta për 20.000, po ja, shife për një muaj do të ketë. Çfarë do lloj daje, halle, xhaxhallarësh, motra, teze, çfarë do lloj njeriu që keni me telefon në dorë, ju lutem merrni telefonin dhe bëni subscribe këtu poshtë. Dhe përveç kësaj shifeni çfarë provuam këtë javë. Yeah, e provova dhon. So, do provojmë dhe do mësojmë bashkë si të bëjmë një make-up për fillestar. Unë make-upin e nis gjithmonë me vetullat dhe më pëlqen të jenë shumë natyrale, kështu që përdor një gel për t'i ngritur sipër dhe për t'i dhënë formë. Ka vendosur krem dielli dhe hidratus. Nuk jo tregova në kamera, por para çdo make-upi duhet të përdorni hidratus, krem dielli. Pasi i kam dhënë formë, duhet t'i mbushim pa. Unë preferoj të marr këto tohet e paletës dhe t'i mbush në këtë mënyrë vetëm aty ku është bosh. Besoj një proces se ndoshta duken të trasha, por pjesa ime preferuar te vetullat është konturimi. Marr një furç të tillë që është shumë e hollë. Ju thashë duhet i besoni procesit gjithmonë. Tani pas e kam marrur me vetullat, do kalojmë te baza. T'ju tregoj disa sekrete të vogla aty, por që ndikojnë shumë për të pasur një bazë shumë mirë që rigjiditën. Dhe si fillim e aplikojmë në dorë, jo direkt në fytyrë. Me ndihmën e një furçe do ta përhap. Me një sponge që duhet gjithmonë të jetë i lagur, do ta tamponojmë shumë mirë për të thithur gjithë produktin që është i tepërt dhe lëkura të mos na ndyroset ose të mos na bëhet kriz. Kështu. Do ta tamponojmë shumë mirë, e theksoj me viza poshtë. Si fillim aplikoj concealerin dhe e lë pak që të thahet dhe ndërkohë vazhdoj me konturet. Tani do ju tregoj një trik se si fytyra juaj të duket më e hollë dhe mozët të duket më të ngritura. O zot, nuk do ikin nga goci pa ju mësuar si të bëni një make-up perfekt. Ju vantoj. Posim konturin këtu ku është kocka dhe deri në gjatësinë që të mos arrit të kapi cepin e syrit, pra deri këtu. Njësoj dhe nga ana tjetër. Do e përhapim në mënyrë nga kështu për sipër, gjithmonë, jo kështu, të na vi deri këtu, jo.
Vazhdo me blashin, unë nuk jetoj dot pa blash, e di që dhe shumë nga jonë nuk jetoj dot pa blash, dhe ky ka shumë pigment, kështu që do vendos shumë pak këtu. Dhe do e hap me sponge. Ka shumë pigment. Jam duhet të bëjmë si një tavë djegur. Dhe vazhdo me concealerin, që deri tani mori kohën e vet dhe u tha, dhe është bërë pak më mbulues. Do kalojmë te pudra e thatë që më pas të kalojmë te produktet e thata. Ose e marr këtu, ose e hedh diku dhe e tamponoj mirë para se ta vendos në fytyrë. Në momentin që vendosim poshtë syrit, për të mos pasur ato rrudhat e tekstuara dhe të mos na bëhet kriz, duhet të shohim lart dhe ta thithim pak të pjesën këtu kështu me gisht. Në anën tjetër. Do aplikojmë produktet e thata. Katastrofa që unë kam bërë me duart e mia. Andi unë kish për këtë fakt, po a do bëj një të rritë së shpeti? Jo, do përdor këta. Nuk është asnjëherë shumë blash. Do kalojmë në syt. Me që është ditë, nuk dua t'i ngarkoj shumë dhe xhimin në studio nuk kemi, kështu që do përdor një bazë të lehtë kafe. Për të pasur një bazë shumë të mirë kafe në sy, e nisim nga cepi këtu dhe përhapim në gjithë kapakun e syrit. E nisim nga këtu dhe e përhapim për drejtimin sipër. Do lëm qërpikët, besoj se këta ditë ta bëni edhe vetë. Po një gjë që do të tregoj truk për të lyer qërpikët dhe për të dukur më të gjatë, sigurisht që varet nga rimeli, ky është një rimel shumë i mirë, është që t'i lyeni nga majat, jo nga rrënja kështu, po të filloni t'i lyeni që nga majat, duke vazhduar pastaj për poshtë nga rrënja. Vetëm me një herë të bërë kështu. Ka ngelur të hapi fundit që janë buzët. Me që jashtë është ditë, nuk duhesh t'i ngarkoj shumë dhe ja rekomandoj që ditën mos t'i lyeni buzët shumë të errta me atë lapsin kafë, kështu ju lutem. Si të lyej buzët në mënyrë perfekte. Konturin e bëjmë pak jashtë buzës vetëm në pjesën këtu poshtë, ndërsa në pjesën që ngjitemi sipër e bëjmë fiks në konturin e buzës. Njësoj dhe të pjesa këtu unë ta nxjerrim pak jashtë konturit të buzës dhe kur vijmë për poshtë e vendosim brenda konturit të buzës. Frizojmë pak më shumë në përkande. Në sugjeroni çfarë lloj make-upi doni që ne të bëjmë të në gauc. Mua, ju puth ju dua shumë! S'keni parë pukin, më duket. Say bye! Gjeva me gjomi të shkreti, që është si të rambër. Nuk të putot. Beba, nëse i pëlqeu kjo që sa po pat, bëni subscribe Keca, se do na vinë gjëra më të bukura. Mua. E pyet. Andale!